Sigurisht në situatën e provokuar në dy rrugë ka, ose dialogun ose luftën. E normalisht askush në parim nuk mund jetë kundër dialogut, por çështja e dialogut, dhe zëtë më dialogut Serbisë me Kosovën, duhet të themi fare hapur tani më që ka rezultuar prej një dekade pa asnjë produkt realist. Pra të angazhohesh prej 10 vitesh në dialog me disa qeveri, me disa dialogus, me disa drejtues dialogut, dhe produkti cili është, Vučići që firmos marrëveshje dhe nuk zbaton asnjëherë, dhe Serbia që më në fund kryen një akt të tillë. Si firmos? Se as nuk i firmos, thotë që do i firmos, po nuk i firmos. Po thotë akoma dhe më rënd. Dhe ju mbet sensin e gjithë, jo vetëm më kësaj këtij raundi dialogu, po në tërsi ngjarja djeshme i ka humbur sensin dialogut gati të një dekade që Serbia e nën presion sigurisht evropian dhe amerikan është angazhuar. Sepse çfarë dialogu, çfarë marrëveshje, qoftë për targa, qoftë për domate, qoftë për lëvizje lirë, kur ti sulmon ushtarakisht territorin e vendit tjetër. Dhe unë mendoj që ajo çfarë ne gjithë e quajtë ndje, dhe në fakt për një lloj kështu konvencioni për ta thirrur akt terrorist, është termi më i lehtë që mund t'i japim asaj çfarë ndodhi ndje. Sigurisht e ishte i veprim terrorist, por nuk mendoj se ishte një akt terrorist. Një akt terrorist bën një ekzekutim, hedh në erë një objekt, ushtron një spektakël dune. Është kazus belli, është palje lufte, çfarë është? Çfarë unë mendoj eksakt? Unë me çfarë unë mendoj ka qenë një agresion i pasiv ushtarak. Dhe po ta shikoni dhe vërejt dhe kronologjinë e ngjarjes, pra ata kanë interceptuar rivendosjen e barikadave në ato komuna. Të gjithë dim që barikadat vendosen në një vijë etnike të pretenduar nga Serbia të mirë menduar, përplasja pastaj me policinë, vrasja e policit, plagosja e tjerëve, mbyllja në manastir, dhe për mbi të gjitha, çfarë mua më ka bërë një përshtypje të jashtëzakonshme sot në fakt, është gjetja një arsenali të tillë brenda të paktën një manastiri. Nuk jam një ekspert ushtarak, por mendoj që me atë arsenal, të paktën siç referon nga policia e Kosovës, mund të ishte arsenal që tërmetose të paktën 500 vet. Arsenal të goditjes së rënd. Pra, mendoj që ky nuk ishte një veprim destruktiv, një akt diversionist që godet diçka dhe ikën. Mendoj që ka qenë një plan i mirë menduar, për të krijuar një situatë të re në territor, për të aneksuar me ushtri nga Beogradi, por me paramilitar të mbështetur nga Beogradi, pjesën veriore të Mitrovicës, ne ta themi hapur, dhe mendoj që ky është synimi, ky është një synim permanent i Vučić edhe i Serbisë në këtë situatë me Kosovën. Në një situatë kur ti angazhohesh në dialog dhe pastaj vjen ai të pushton, pavarësisht se jo me ushtri tregull, por me paramilitar apo mercenar tuaj. Çfarë kuptimi ka dhe për çfarë tulesh të dialogosh me kë? Pra, mendoj që kjo e bën më shumë në vështirësi, e bën në vështirësi procesin e dialogut. Sigurisht, nuk mund të them që mund të shmanget Kosova dhe Albin Kurti dialogut, por mendoj që në mënyrë absolute, në gjarje e djeshme, rendin tani më të dialogut e zhvendos në mënyrë drastike. Unë mendoj që nuk kam më kuptim bisedohet me Serbinë, përveç se për njohje reciproke. Ishte një mbledhje e kryesisë Partisë Demokratike, disa vendime të natyrës organizative të partisë, jo në gjë e zakonshme, por sigurisht do mbledhje kryesie është e rëndësishme dhe sidomos me detyrë. Po flasim për Kosovën, flasim për Kosovën. Si e gjykoni këtë deklaratën e fundit të kryeministrit shqiptar për një konferencë ndërkombëtare si zgjidhje të konfliktit? Ishte një kotësi, një deklarat totalisht e kote, pa kuptim, që të regon ose një kompleks të tin personal në raport në atë investim shumë të madhë që bëri për miqësi me presidentin e Serbisë, për marrëdhënie, për projekte përbashkëta ballkanike, se shjo po në Ballkani, ose e zuri një kompleks faji, ose më e keqa fare që me gjithë dhe gjasat pak ja ka haberin sa i pune. Më duke një deklarate pa vënd e koqë dhe në kontradikt me një sjeli me cilën unë jam fare i hapur e kam një në shqiptarë, unë kam kritikuar ashpër sjelën e politikës e ministrave të jashtën të qeverive të Ramas në këtë dekadë. Por në mendimin tim ishte era e parë që konstatoja një qëndrim korrekt, deklarata ministrit të jashtëm të riu, më duk korrekte dhe për herë të parë, burare, se Ministria e Jashtme e Shqipërisë nuk nguronte të thoshte hapur një diçka që është e vërtetë dhe
është absolut, e vërtet absolute, por në mënyrë të pakuptim ka munguar se Shqipëria është në krah të Kosovës. Këtë e vlerësova. Nga ana tjetër, disa minuta më vonë dëgjova këtë deklaratën totalisht pakuptim të Ramës.